Qefi është e prishja. Qefi është e prishja. Se kam problemin e fjalës. Qefi është e prishja. Qefi është e prishja. Qefi është e prishja. Mos bëj Qefi është e prishja. Qefi është, nuk e dini çfarë është edukata. Po si edhe mua preshë njëjtë, edhe mua preshë njëjtë. Nuk e ke nuk preshë. Nuk e kam të prishë e lojës, unë i thash një. Qefi është e prishja. Çfarë më tha? Çfarë tha? Qefi është para prishës, po ti s'di se ti prishe shumë shpejt. Prishën shumë shpejt. Prishe shumë shpejt ti më tha. Në qa kuptimi tani kuptoj vetë, unë ndjem i ofenduar valla. Më tha Alabak, është i pa edukat, idiot. Më tha, i tha Lornës më, ashtu është i tha. Je sjell më, je sjell. Ja, ja, shikon që e pranon. Do ta rregulloj, po po boni gabim mos po prano. Gënjeshtar. Po ti e ke ofenduar. Do ti me u përball me fjalë. Po pse s'kuptojnë çfarë do me thënë ti më? S'kuptojnë çfarë do me thënë ti me atë fjali. S'kuptojnë çfarë do me thënë ti. Je zi nga brenda e nga stër brenda. Ti nuk ti nuk ke gjë tjetër. Ja, po ta je vetëm i zi. Po ta je vetëm i zi. Ti thjesht do të kapesh me diçka se ty të ka ngel mllefi për diçka. Je vetëm i zi. Ti të ka ngel çike ditë e parë.